organizata policisë është ajo pjesë e cila të paktën gjatë vitit 2023 dhe periudhës për cilën flasim ka qenë lartësinë e dur. Ka qenë periudha në cilën duhet ta përgëzojmë organizatën e policisë se brenda saj ka njerëz të devotshëm, të cilët uniformën e kanë lëkurën e dytë. Kështu që nëse ka elemente të cilët janë brenda strukturës dhe kanë arritur në disa nivele, nuk është merit e individit, por është investimi që janë bërë për të. Investimi i tillë është kush e çoi atë person në ato nivele? Politika, strukturat, jo, apo e çoi krimi? Dhe këta persona, a mund veprojnë të vetëm, a mund të jetë njëri vetëm, ju gazetarët keni një informacion çfarë ndodh në SPAK, çfarë i tha SPAK-u, çfarë thanë këta. Po nuk e di brenda strukturës policore për shkak çfarë ndodh, nuk e di punësi policisë, nuk ka një agjenci mbi kyçës policore. Në çdo strukturë duhet të ketë punonjës të tillë të cilët i japin informacion. Nëse drejtuesi i komisariatit lëviz me makinë 300 euro, hyn lokale të shtrenjta, rrit dhe takohet me persona të ndryshëm, është shkëputur nga trupa policore, po nuk ka informacion, nuk mban njëri përgjegjësi për këtë gjë. Se të thotë shefi i SPAK-ut që situata është ulurice, shumë e rëndë pra. Unë them duhet të qëron shteti. Sepse a imagjinoni dot në fund çfarë është SPAK-u? SPAK-u është atë që duhet të bërë policia. Atë që s'ka bërë policia.